Uluni të vijojmë seancën! Uluni të vijojmë seancën! Ne këtu jemi institucionalë, nuk mund ta vendosim ne kush njihet dhe kush nuk njihet. Avokati i Popullit është votuar nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Të gjithë jemi të detyruar ta njohim, na pëlqen apo s'na pëlqen, përndryshe jemi në shkelje të Kushtetutës dhe kuadrit ligjor. S'është e vërtetë. Ju jeni jurist. Ju jeni jurist. Mos më thoni gjëra që nuk i besoni as vetë. Nuk i besoni as vetë këto. Nuk jemi këtu për të bërë vetëgjyqësi e për të shpallur ne kush është legjitim, kush nuk është legjitim. Ta dëgjojmë një herë dhe pastaj debatojmë. Uluni pra, uluni! Uluni! Nuk i kemi zgjedhur me kritere force kryetarët e institucioneve.